Në projekt ligja në adresuar qeshtet që dhe disa deputeti kanë ngritur si shqetësime në seancën e parë kër është diskutuar fillimisht, pasaj edhe në momentin kër është diskutuar dhe miratuar në lexim parë. Janë rregulluar disa nga përkufizime si palët e treta, përkatësisht palët me interes juridik, po ashtu janë hequr nga drafti personat ekspozuar politikisht si dhe familjarët e personat zyrtar, të cilët janë përfshi ose integru në nocionin palët e treta. Tek mbikëqyrja e byros me amandamente është parapar një mekanizm të sisht i pavarur me përfaqësues nga institucionet e pavarura të kategorisë kushtetuese dhe ligjore, siç janë një gjyqtar i Gjykatës Supreme, kryesues dhe pastaj antar, auditori përgjithshëm, drejtori i Agjencisë për Parandalimin e Korrupsionit, një zëvendës i avokatit të popullit i caktuar nga avokati i popullit, si dhe drejtori i njësisë së inteligjencës financiare. Pavarësisht të gjithave, këtij projekt ligji t'ia jap sot mbështetjen pas miratimit të Venecias. Pra, do të votojmë për. Mbështetja me vot, sidoqoftë, nuk nënkupton që nuk kemi vërejtje. Vërejtje dhe pyetje. Drafti që po e votojmë sot, fatmirësisht ndryshon drastikisht nga drafti kundër kushtetues që u votua në korrekt të vitit 2022. Pra drafti që votoi shumica e vetme në korrekt të vitit 2022. Por me gjithat, vazhdojnë të ketë paqartësi. Byroja le të bëhet. Le të konfiskoj mira e miliona sepse hajnis asnjë qytetar nuk ja ka pasur hak e as sistemi të ngath të drejtësisë. Por jo në kurriz të politizimit. Partitë opozitare nuk kanë marrë pjesë në grupin punus me arsyn që konsiderojnë që është në kundërshtim me kushtetutën. Duke pretenduar të aplikohet konfiskimi përmes procedurës civile, duke zbatu hetim nga një agjensi jashtë sistemit të rregullt të drejtësisë, do të cënohet në esencë liri dhe të drejtat e garantuar me kushtetutë. Nuk është qëllimi që të goditet një zyrtar, por qëllimi është që të luftohet pasuria e pajustifikueshme e kujtdo qoftë zyrtari.